الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الله نمدور فلندرويم وبتن برتين ديم ذا فعلك الكويم لفضات ذا بكيمة الله وشوف في محمد صلى الله عليه وسلم لفامينة شوكت ذا تجدات شنديكين كتروك دين دين فونتك سيبوته Të ndërëlozër, kemi përmendur se i dërguar i sallallahu alejhi ve sellem u prit me të vërtetë mënyrë madhështore në Medinë. Ishte një gëzim i madh dhe ishte një festë e madhe. Dhe ansarët mikpritësit në Medinë dëshmuan një dashuri më të vërtetë të madhe ndaj Muhamedit sallallahu alejhi ve sellem, saqë nuk ishte e njohur deri në atë mos që dikujt të shprej një dashuri në atë formë, në atë mënyrë. Dhe kemi përmendur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte ofertë të shumta se të cili fis të strehuaj dhe të vendosej. Mirë po, pejgamberi alaihi salatu wasallam kishte prioritete që duhet fillon të meto posa të arrinte në Medinë. Dhe nga prioritet ishte ndërtimi i xhamis ku do të tubosh e muslimanët do të falësin së bashku dhe ku i dërguari alihi sëratu osam në mënyrë të sigur dhe të lirshme do të mund të ligjeron të edhe të apërcel të mesajt e Allah Gjellewala njerëzën përgjësi. Ndë edhe vendi xhamis ishte i caktuar ende pa arë pejgamberi sasën në Medine dhe kjo ishte me caktimin e Allah Gjellewala që të vendoste se ku do të ishte xhamia e dytë më e madhe nga xhamit e muslimanëve. Dhe aty ku u ullë devja pejgamberit alaihi salatu wa salam, me gjitha dalimet në transmitime se a ka shku drejt të gvenja, po ka ecë, si ku se kemi cek, kjo është detalj të kemun jo shumë rëndësishëm, por rëndësishme është se aty ku u ullë devja, tha pejgamberit alaihi salatu wa salam, këtu do tjetë gjamia dhe këtu do tjetë edhe shtëpia ti sallallahu alaihi wa salam. Vendi ku në ullë devja të ndërlëzër do të ishte pronë e dy vëllezërve që në esencë ishin jetim. Dhe ata aty kishin një lloj, domethënë, kopshtet e tyre të hurmeve, por edhe në pranitë aty kishte edhe varreza të disa idhujtare moshrikëve të mëhershëm. Andaj fillimisht pat nevojë që të shpronësohet ajo pronë që të ketë mundësi të ndërtohet mbi të. Atër pejgamberi alaihi salatu wasalam kërkoi që t'i japë një çmim për me ble atë tokë. Mirë po, ata dy gjelmosha këmbgulën që kjo t'jetë për hir të Allahut. Pasi të ndërtohet xhami, nuk i dhanë çmim tokës së tyre. Edhe pse ishte mundësi me ngri çmimin shumë, për shkak se çfarë çmim që t'i jepë, ajo duhet blihej. Ka si ishte vendi caktuar nga Allahu xhallahu xhelalu. Mirë po, nuk e shfrytzuan mundësinë të përfituan dunjë. I dhanë mundësi vetë e zyë për me vitu në ahiret të kallahu gjëllë në gjëllë hu. Dhe posa u shpronësua prona dhe sin bas transmitimeve edhe disa për i varezeve u levizën për atyune, u nëzjerën për mëstë pat të më thonë varezën gjamit pejgamberit alehi sallatu sam, ato u zhvendosën dhe u rivarosën me një vend tjetër dhe kështu që u bë vendi i gatshëm për të ndërtu gjamia pejgamberit alehi sallatu sallam. Dhe rrëdhë gjamis të ndërtohen shtëpit për familjet e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Dhe fillojnë ndërtimi, nërso pejgamberit sallallahu alaihi wasalam kishte nevojë që diri sa të përfundon ndërtimi, ai të vendosej dikun. Atëherë prapë filluan ofertat, ja Rasulullah, e jetë une, dhe ai thotë e jetë une, nërso ai tha i dërguari alaihi salatu wasalam, tha se do të shkoj tek fisi Benin e Gjarë që ishte afër aty, ishin dajt dhe të afër me të kushërit e pejgamberit alaihi salatu wasalam, tha do të shkoj te ata respekt për ta dhe ndërim për ta nga si kam të afërt. Mirë po, tha cili nga ju e ka shtëpinë mës afërt i këti veni, do të që ta mbikëqyrët dhe tjetë afërt veni ku pëndërtoj gjamia, atër tha e buju bëllënsari unë ja Rasulullah. Atër tha pejgamberit sallallahu alaihi wasalam, të ti do tjetë, do më thonë, qëndrimi. Dhe ungrit, i tha pejgamberit e bëju bëllënsarit, tha
ecë me neve me bereqet në Zotit dhe na pregatit venin ku dot vendosemi. Kjo është një gëzim i madhë për Ebu Jubel Ensarin dhe ishte pa dyshim një nderi i madhë që se kështë e paramenu Ebu Jubel Ensarin se pejgamberi Alihi Sazat do të qëndan në shtëpinë e ti. Pejgamberi Sazat ka qëndu të Ebu Jubel Ensarin 7 muaj. Aty ka qëndruar dhe me dhëri për 7 muaj ka ndonë një gjari interesant në shtëpinë e Ebu Jubel Ensarit radiallahu ta'ala anhu. Një nga të ngjarje është se shtëpia e Bujubit ishte në dy katë, si pas nëmonë katëve të asoj kohë, jo si kurse sëtë, mi për kështë nëmonë dy pjesë, në pashtë në pjesën e sipërme. Atëherë pejgamberi sasëm këmgulli që të vendosën në pjesën e pashtëme. Për shfarë asyja, për shkak se kështë musafirët shumë që vinin me vizitu, me pa pejgamberi sasëm. Në që se të vendosën në najë, do të ishte bezdisje për familën e Ebu Jubel Ensarit, e pejgamberi sa nuk donë të me bezit asken. Mirë po, Ebu Jubel Ensari këmgullë të që me qenë nartë pejgamberi s.a.s. nga se nuk mund të me parmenu a i me konë mi Muhammedin sallallahu aleyhi vësallam. Mirë po, pejgamberi sa më qëndroj poshtë përshka këtë onë delegacioneve dhe vizitore të shumët. Ebu Jubel Ensari ishte i kujdes shumë që edhe gjatë natës në onë mos të leviste në ato pjesë ku jemër të mene së është pejgamberi sa në poshtë. Mundoj që mos me jesë në atë pjesë, që mos me shkelë me këmë ku është Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Gjdo dit i pregatis e ushqim pejgamberit aleyhi sallatu wa sallam dhe kujdesit për te maksimalisht për edhe për mosafirë ti. Thuot se do tëtë kanë grën nga dora e bëbësar e nësarit me djetra apo me qindra njerëz. Anë që kushtë që ka ardhë të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, e bëjubi nuk lejën të që pejgamberit sallam të ngushtohej asë në mënyrë, të gjithë i gostiste dhe u ofran të ushqim nga ajo që i kishtë edhe në Zotë Gjellë Gjellalu. Sa që një natë, nga pakujdesia, një kove me uj që i kishtë, nuk kanë pas uj sjelës, po kanë pas kove me uj nga ajo një shërbjër natën se ka pas një për të qka, dhe një kove derdhë me uj dhe izolim s'ka pas, apo, dhe e bujubi ka pas një këse mësë dhe t'pik tash ujim bi kokën e pejgamberit Alehi Salatus Hamë. E kishtë një qarshaf vetëm për më mbulu dhe ma atë qarshaf shpejtoj me e tha ujin dëmon, në pjesë ku kështë ra që mos të pik të këpëgamberi alihi sallatu wa sallam. Dhe në mëngjes e ja Rasul Allah nuk muj me përbalu me najnallë. Dëmon, shiko edhe me shkel, pa dhe më pik diqka është vështirë për mu me përjetuën e ti me qenë bity. Andaj të lutëm prana që ti gjithë është nallë dërse onë të jam poshtë. Dhe këshin kalu disa ditë me dina dhe tashme dhe delegacioni këshin fillu që me u më uzbe, donë fillimi është pak ma ingjeshër, pasaj shkën duke uzbe, edhe arsuja që të qëndërën poshë pejgamberi s.a.s. disi edhe nuk ishte më sikur se herën e parë, andaj unë gjithë lartë pejgamberi s.a.s. dhe Ebu Jubel Ensarin beti poshtë dhe u rahatua tashme ishte më i gatshëm, më i rahatshëm, nga se poshtë është pejgamberi s.a.s. lartë është pejgamberi s.a.s. dhe është i sigurt nga çdo, ndoshta zhurmë apo nga çdo edhe derdhe ujë, sikurse ndodhte apo diçka tjetër. Madi një ditë i dërgoj, ishte interesant edhe këtë mos marru këtë detal, Ebu Jubel Ensari dërgojnë të ushim të pejgamberi s.a.s. dhe kur kthehi ena, qoftë me pa ushim që kam betë, qoftë me pa ushim, së qoftë, thënë të Ebu Jubel Ensari ati që i shërbente, ku kanë grënë pejgamberi s.a.s. Në prikaj ka tëri kafshatë nga cëla pjesë e enës, thënë të nga kja, e thënë këtu dhe të haptën, për bereqetë, të pejgamberit alayhi sallam, on han te kafshatën pikë aty ku e merrte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tash një ditë kishte përgatitur një ushqim, sipas tij ushqim shumë i mirë, po kishte pas hudhën. Ka vendosur hudhën te përmidhon shije. Dhe kur e ktheu shërbëtori, domthon anën, e bëri të njëjtën pyetje e Ebu Jubel Ensari, tha ku ka ngrënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha jo s'ka ngrënë fara ai atë. On ka ngrënë dikush tjetër, po ai s'ka ngrënë fara nga ana. Atër u prek e Ebu Jubel Ensari se mos ka vendosë diçka që është haram, e ka gabu në drapat në pejgamberin alaihi sallatu wasallam dhe vrapoj dhe nëzitaj me pyta, ja Rasul Allah, a është udhra haram, mos sërdosh në shumë e qitë, tha pejgamberin, jo nuk është endaluar, halal është, po une nuk e hapën. Pse nga se i komunikon të vazhdimisht me Gjibrilin, andaj era e hudrës ishte bezdisë për Gjibrilin dhe nuk e përdat të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Ane kështu kaluan dit dhe pejgamberi aleyhi sallallahu aleyhi wasallam zbashku me ashabët e ti ndërtani në gjemin dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam merte pjesë zbashku me ta në ndërtimin e gjemis dhe në ndërtimin e shtëpijave. Ndërko erdhë edhe
në mund familja pejgamberson, ku nga të para që ishte Aisha radiallahu ta'ala anha, ishte me vlaun e saj Abdullah ibn Abi Bekr, ai që bënte lajme kur ishin në shpellë, dhe disa familjarët e tjerë erdhën të pejgamberit alayhi salatu wasallam dhe filloi që tashmë të normalizojë qëndrimin në Medinë, dhe këto ishin ditë e para të pejgamberit alayhi salatu wasallam në Medinë. Gjithashtu për asaj që vlen të veçohet, domthonë për ngjarje interesante që ndodhi në Medinë, ishte edhe ardhja e Abdullah ibn Salamit, prisit të hebrejve të Medinës, ishte me nam dhe me emën Medina, ai e dinte se kjo është i dërguar i Allahut. Dhe erdhi tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për të vulos bindjen e tij. Ai e dinte, por për ta vulos, dhe i ia bëri disa pyetje pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe pastaj si pasojë përgjigjeve pranoi Islamin, dhe ishte një ngjarje interesante se si Abdullah ibn Salami, domethënë, u përpjek që edhe hebrejt e tjerë me pranoi Islamin, por ata refuzuan. Kjo është një gjëra që ne po e lëmë për takimin e ardhshëm inshallah. Se për këtë soj pjesë këtu, domethënë çfarë mund të nxjerrim për kësaj pjese? Fillimisht, domethënë pejgamberi alayhi salatu wasalam e pat edhe kur shkoi në Kuba, qëndroi 4-5 ditë, mirë po e para që e bëri ishte me ndërtu xhamin. Shkoi në lëvizje nga domethënë ai nga i vend ku ndalte në luginë e caktuar e fali xhuman spore aty dhe aty bëri xhamin. Pasaj shkoi në Medinë, çështja e parë që bëri e bëri xhamin. Që ja për kuptu të ndërëvëzër se ndërtimi i gjamive për muslimat është nga prioritetet, nga sa aty nuk falet vetë namazi, po në gjamin ba një gjeratat, edukohen gjeneratat, dhe onë mësohen shumë gjera, lidhen njerëz me zvete, regulohen problemet, zgjidhen të lartë njerëz e kështu më ratë. Prandaj, gjamia është simbol i islamit, është tregues se këtu ka besimtar, ka musliman. Dhe xhamia është vendi ku njerëzve u mundsohet me u lidh me Zotin Xhelal Xhelaluhu. Prandaj duhet më qenë edhe për neve një nga prioritetet tona të ndërlozë kujdesi për xhamin, qoftë në ndërtimet e tyre, qoftë në kujdesin e xhamisë, qoftë në pastërtimin e xhamisë, çkado qoftë që ka lidhje me xhamin, tjetër nga prioritetet, nga se xhamia është pasqyra jonë. Kush jemi ne, sa jemi ne të organizuar, sa jemi ne të lidhur, ku mund ta gjejmë këtë? E gjejmë xhamin. Nga se këtu xhamati, dhe këtu është namazi, dhe këtu është dhikri, dhe këtu është ibadeti. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fillimisht e ndërtoi xhamin. Dhe gjithashtu ndërtimi i xhamisë, krahasoj që seka e ka një tregues të rëndësishëm se prioritet për besimtarin është lidhja me Allahun xhala xhelaluhu. Me siguru fillimisht unë me Zotin ku kam mbajt raportet në xhami, e pastaj shikoj me tirat. Që jam e kuptu të ndërlozëse sikur të hijra që kemi përmend. Po në rrasët e tjera, pejgamberi në mësën se duhet me pasë prioritetit. Ka shumë punë, ka shumë projekte, ka shumë kërkesa, po nuk ka mësë një gjitha me i bo, nuk ka mësë një gjitha me i kry. Andaj përsaktuen prioritetit. Këtë e kemi fillimisht, pas e shkujmë të dyta, e kështu më rrasëm. Dhe, ndështë shumë hadithe ka, ma dje, tërë biografia pejgamberit alayhi salam, është dëshmi e kësaj që e përmenda, do më përsaktime të prioritetit. Andaj si musliman, a kemi një të ndonë prioritete, me qëka me fillu ditën, tash e kemi falë sabon, alhamdulillah, tash qëka ki prioritet, qëka do të fillu, mas pari me fillu, sabon e kemi falë, kjo është prioritete. Pastaj, me radhë, a ki planifikim të caktuar ditur që duhet me zbatu, e që në fund të ditës pastaj ti, e rishikam planifikimin sa e ke kry, e kështu me radhë. Nga se nuk ka mundësi njeriu me pas qëllime njët, nëse s'ka planifikim. Planifikimit të mësën qëllimit, edhe qëllimit të mësën planifikimit. Kjo është ka njërë reciproka. Edhe planifikimi mundësën njërë që tjetë i sigurt dhe të ketë mundësi me e logarit dhe vetën. Nëse për shambull, sot nuk këna planifiku kur gjë. Ska plan. Që është botë, koha, që këtë mundësi e bojnë, po? Mirë, natën, kur të më rëmë fletë, dhe me logarit vetën. Sot që ka bojnë, ako bo punë mira, ako bo... Që është kime logarit vetën dojnë, kur s'ke planifiku, apo? Ndaj planifikim është i domosdoshëm për me ditë me logarit apo shkon për para, apo shkon për para, a ke realizuar diçka, prioritetet si po jetin e kështu më radh. Ndaj pejgamberi sot na ka mësuar me planifiku, sikur se planifikoi për hijrat, dhe gjithashtu pa prioritete. Dhe nga ato prioritete është raporti me Allahun xhallahu ala. Kjo është prioritar për besimtarin, lidhja me Zotin xhallahu.
dhe garantimi raporteve të sigurta me Allahun te bareke o taala. E pasoj pastaj edhe sigurisht do ta përmendim të ardhmen edhe lidhe mes ansarëve dhe muhaxhirëve, vëllazërin njerëzit. Prandaj raporti me Allahun dhe raporti mes njerëzve. Gjithashtu të ndërvëllazër pejgamberi alayhi salatu wasallam kur shkoi në Medinë nuk ishte kjo shkuarje e pushimit, domthonë jena lodh tash me kë 13 këna hi, kështu që çipsu me tyne tash azil me shkuën Medinë, apo po me pushu me jetu prej ndihmave edhe prej të ardhmeve apo të Medinësve. Në atë kuptim me jetu me social të Medinës, apo ai ishte kështu, ai ishte kështu muhaxhirët? Jo, absolutisht. Prej tash po fillon shtatë ndërtimi. Pikërisht prej tash po fillon lodhja. Dhe pasi që kishte me të vërtet nevojë për ndërtim dhe për angazhim, dhe tash do të fillojnë edhe sfidat e reja, sulmet nga jashtë, rreziku, shumë gjëra. Pejgamberi sa sa fillimisht krijoi klimë përshtatshme që të punohet, të angazhohet apo ton xhamia dhe lidhja mes njerëzve mes vetëm. Prandaj edhe na çdo punë që do na më bëj, duhet të pas klimë përshtatshme. Nuk mund të ketë për shembull realizim të projekteve në Medinë në qovë se ka fërkime mes ensarë dhe muhajgjerve. Pra në pegamërës me pas gale, mas pjallat ku këti një fjallë, e kë... së nesë super para. A në filmit i vlazraj, u alergojnë nga rkesat, i bashkim e zvejt, i bëri një familje, u kryua një ambient i përshtatëshëm për me jetë, pas e ishte i gatshëm. Ishte i gatshëm me ndërtu, ishte i gatshëm me mbrojt, ishte i gatshëm gjithë shka që ndodhe pasaj në Medinë. Dhe kjo është element i rëndësishëm që e marëm nga fillimi i ditëve të pejgamberit alajhissalam në Medinë. Se i përket qëllimit tek Ebu Ejub el-Ensari, edhe kjo dëshmon edhe një herë ato që kemi cekë të kaluarën, dashuri me të vërtetë të papërshkruar. Andaj me drejt Ebu Sufjani kur kishte ardhur në Medinë pas disa vjetëve, na vjen inshallah rastin e sharrimit të sirrës, pat thatësi të madhe në Medinë dhe në Mekë dhe kishin problem lëvizja e karavanëve për tregti. U detyrua Ebu Sufjani me kërku ndihmë tek pejgamberi alayhis salam pse ishin luftë, me kërku ndihmë. Kur ardhi në Medinë, po diçka që s'kishte po kur. Andaj tha, unë kam hyrë tek mbret, kam pasur rast me të takuar me kryetar, me mbret dëshëm. Mirë po, respekt dhe dashni, çfarë kanë shokët e Muhamedit, për Muhamedin kur nuk kanë pasur. S'ku pa kështu. Në parmëna, kur merr të abdes pejgamberi s.a.s. ujnë që dilte nga dora ti nuk linin me prejkë në tukë, ja merën ujnë. Parmëna në jemën. Në onë, dashuri e hatash me ma, a i s'kështë po ku ishte mahni nga kjo dashni. E ashabet pejgamberi s.a.s. për pejgamberin alihi s.a.s. Andaj të ndërullë dhe zërë, dashurien dhe pejgamberi s.a.s. dhe pasimi ti është deri joni. Nga se, sa ishte gjallë pejgamberi s.a.s. ja knaqë Allah s'ynin, Allah ja knaqë Allah s'ynin dhe zemrën, me pa pasuas të cilit, në kësi mënyrën e dojnë pejgamberin s.a.s. Ska vdik me, si kur sot poplën me zhigë, apo qërspat dikur që më danë, e qërspat dikur që më pasanë. Ja, e ka pas bëllë, ka pas njerë që realisht na mundë më u lodhë se vrapuari për mujtë, do të me s'jil njët një shambull, qëfare e bënd të Ebu Ejubin për ditë, e kështë e normal. Andaj, qëfare e bënd të Ebu Ejub e Nënsarin, të ishte ka që gasin për hizmet, e për gatishmë, e për sakrificë, e gjitha këtu, mjo, qëfare e bënd të? Me i dashu një jamë, Allah veç dashu një jamë, e dënd të. Pra ne, kur e dënd njëri diken, nuk ka më barira, nuk ka pengjesa. Dashuria është elementi kryesor që i lecën të gjitha probleme dhe sfidat për me jetës pasaj rrugën e dikujtave. Për këta syrët të ndërëzër, ashab të pika mërësëm, s'pat një interes për ti të dreposë, vëllohaj asaj që ju thënë të pika mërësëm, nëse më njekni, e këni gjenetin. As në akabën e parë, apo as në akabën e dytë ju kujtojt atje, kur falte me ensarët, po as me muhajgjërët, kur amur të besatimit pika mërësëm, qëfar u thënë të? Nuk thënë të ju garantoj, në mëhonë, kopshte, ju garantoj bëllëk, bereqet, asin nga dunia nuk garantën të. Asë një garantë dunia nuk ka jepte. Garantë se ishte në heret. Dunia nuk di që farë ndodhë me ju, bëpën. Mirë po, ju garantoj se të ka Allah Gjellewala këne me po zënitën. Prandaj, aji që dënë me po të këtime Allah Gjellewala, dohët me vendosë përfitimi dunjas në dorë të dytë. Vjenë edhaj me rinë Allah Gjellewala. O përfitimi primar është ahinetja. Prandaj, ashab të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam braktesën Mekën
ensarët u mobilizuan edhe vetë në lanë keqë, për shfarë arsye, që ta fitojnë atë ofertën që Allahu a dha, kush e përkra pejgamberin s.a.s. Zoti ka me ndihmu dhe ka me shpërblyer. Andaj shikone këtë kujdes, në në kaqë të madhë, dhe këtu du me përmbyllë me këtë dobi, e bubën ensarit të nërru lëzër, a bënd të shkelje juridike, juridikisht, a bënd të shkelje në momenti kur ecë të mi pejgamberin s.a.s. A bënd të shkelje? Jo. Nëse fatë pejgamberin s.a.s. në gjithu në alti, do me lejnë ti ka qenë, a, s'ka problem. Mirë po, ashab nuk, kjo është shumë rëndësi që na duhet me njësërin vetën të nëruar. Ashabët e pejgamberin s.a.s. nuk mjaftuashin me kufi juridik. Apo, a kam haram, se kam haram, rrëk. Po, mirë kjo. Po, janë disa kufi moral, që te kalon kufit juridik, kapëtëm. Apo, unë e di që haram se kam, po moralisht nuk ma banë mu, karakteri me lehmi pejgamber, a kuptuat? Ande edhe nanë me zvetet, po juridikisht s'ki t'i obligim këti mi bo kësut, ose këti me, po juridikisht këtu përfundon kufini. A ma është një kufi për te këti juridik, kufiri moral, kufiri ndërgjegjes, kufiri karakterit tonë që nuk lejan ti me konë, dirin këtu kufi, me komuniku kaq mirë të, dëmon, ngurt, ftaft, pashpirt, haram, halal, farz, po kjo, për të i kësot në shkohë. Andaj, bujaria jonë, ku varë, ku fillan? Fillan pikrish për i farzëve tutje. Nuk mu është me thonë njëri, mashallah, bujar për jabë zëqatën. Për e për kënë obligimin e vetë. Apo, mashallah, dëmon njëri, i devatë shumë për falë 5 vakte. Jo, kjo është bargjë. Nëse devatëshmëria ka rritë të 5 vakte, atër është nivelin me minimumit. E bujaria jonë, devatëshmëria jonë, fillan për te për i farzëve tutje. Dashurien dhe mesneve, ku shiet? Tek farzët e tutje, e kështë më radhë. Nëse na lejojmë që me u vlerësu të farzët, na këna lejojmë marë tek vija fundit e frundit. Ta shtë mos ka këto, nëse edhe këtë shkelim, qëka jetë për feston? Qëka jetë për obligime të tona? Pra ndaj, shtyje vijë me tutje, që edhe në qofë se ndodhë, për shambull, nëse na kufir e respekt të ndërsjallë, nuk e kem të kufir juridik, po kemi shtyje të kufir të moralit, edhe në qofë se ndodhë dhe qka si njerës mu habit me ponë e fërkim, realisht është tek nafilit, s'ka prej këfarës në fërkim. Mi për në qofë se lejoj marrit e kufin juridik, atër fatë këtështë një fërkim, një gabim, prej këpase edhe një manë, prej këpase edhe në haram, e kështë më radhë, e nuk duhet me liu marrë diri këtu, apëtëm. Edhe tek këfarësët, me i falë sunjetet të mamë që është duhet, edhe nafilet, që me konë farë i sigur të Allah, të zëqati, me pasë të ka, që zekatën me konë i sigurt, e kështu mëra gjdo farz, më bështjelle me nafile, më bështjelle me sësat ke mundësi, e ruën farzin, e farzin se ruët, tjera të janë pasaj edhe me të ruëtura me lene Allah Gjellë Gjellë. Ande këtu njësa dobi, që pa dëshim, ne të regojnë atë jetë mirë, të këndshme, me gjithë varfrin dhe me gjithë probleme që i kishin ashabë Medina, mirë po kishin jetë mirë. Pse? Nga se e kishin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo nuk do të thonë se vetëm prezenca e tij fizike apo garanton jetë mirë, mirë po sigurisht që kemi se prezenca e mësimeve të tij, në ndjekja e mësimeve të tij dhe udhëzimeve të tij, vallahi garanton jetë mirë të këndshme. Përkundër rrethanave, përkundër problemeve, ngarkesave ditore që mund të kemi, ndjekja e pejgamberit sa dashuria ndaj Allahut, dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dashuria mes vetë në emër të Allahut, bën që jeta me pas të të ngjyrë, me konë me këndshme, me konë me mirë, gjdo sfit me u të kalu, me letë, sigur se të kaluën ashab dhe pejgamberit alaihi salatu wa salam. Allah na imbur zemrë tonë, dashnin dhe Allah gjallewala, dashnin dhe pejgamberit alaihi salatu wa salam. Allah na mundësot me i dash njërës të mirë, Allah na mundësot që na me konë të mirë, dhe na mundësot që t'jemi në shërbim të fesë Allah gjallewala, që ta marim derën dhe privilegjin e këti shërbimi. Për ndryshe, Zoti ka rob të shumë që i përdor në këtë drejtim, po në lësën e jo më të më në ndrukur, për më në ashtu edhe ma tepër, ga dëshmërim për të sakrifiku dhe për të bëmirë me gjithë ato që i kemi, në gjithë që i posedojmë në shërbim të asaj që është Allahu me te i knaqër edhe i dërguari i ti. Allahu i shpëlejt për mëndjen, Zoti ruajt dhe i takimin në arshëm, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, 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 wa